Familjar miq dhe koleg i dhan lam të mirë mbilbilit të muzikës dursake që Mal Kurtushës në ceremoninë mbajtur në hollin e teatrit Aleksandër Mojsiu. Këngëtari ndërrohet në moshën 90 vjeçare si pasojë e hemoragjisë cerebrale. Qyteti Durrësit humbi ditën e mërkurë një nga zërat më të dashur të muzikës, ndërsa Shqipërisë ju shua edhe një artist. Që Mali gjithë jetën ja kushtoi këngës dhe vdiq me këngë. Lajmi për ndarjen nga jeta që Mal Kurtushës, neve si bashkëqytetar na hidhroi për faktin sepse që Mali ka dhënë një kontribut të çmuar në fushën e artit të këngës qytetare dursake, po edhe të këngës lehtë shqiptare. Kurtusha dalloi për talentin e spikatur që rrokte muzikën popullore, muzikën e lehtë, romancat e deri tek opera. Në vitin 1962 mori pjesë në festivalin e parë të këngës në radio, ku u nderua me çmimin për këngët Fëmia i parë, Vëshëzo dhe Mos më qorto. Për të gjithë kontributin e art në po të njëjtin vit i akordohet titulli artisti merituar. Është fituesi medaljeve të arta në takimet e estradave, si në Tiranë, Peshkopje, Shkodër. Në repertorin e tij numërohen mbi 1000 këngë të kënduara. Në vitin 2008 është vlerësuar me titullin Qytetar nderi i Durrësit. Qemal Kurtusha do të kujtohet gjithmonë si këngëtari që i dha shumë muzikës dhe artit në Durrës.